这个铁门嘛是个顺抛不顺抛的新鲜人。Shikues të nderuar, tashmë e keni kuptuar se ndodhemi në konakun e Fatmir Limajt, komandant Çelikut, kreu të nismës socialdemokrate, ish zëvendës kryeministri i Kosovës, tash kandidat i kësaj partije, realisht i koalicionit me AKR-n për kryeministër. Zoti Limaj, faleminderit që na keni prit në konak. Mirë se ardhë. Po du me të pyt që në start, pse e zgjodhët konakun Prishtine ju mboj? Tho dhe të kësha pas qef edhe këtu edhe në boj, po në boj e kemi shërgulluën, të vlazë në ka shërgullu shpijen dhe në disa ndërhyrje në duke i bërë, të kështu që s'kemi posa dhe ven ku me ju prit. Po si të që tjetë, edhe përveç bojnës dhe të kësha gjithësysh kësha do shtë të jemi edhe këtu, sepse kjo konakë jemi është i dytë, më thonë është, më më thonë barabarët, si në bojnës i këtu, për faktën këtu jemi në shtëpinë Prishtinë, shtëpinë e babës. Ne këtu jetojmë prej vitit 79, ne këtë ven ku jeni sonte. Dhe unë edhe vllazën edhe krejt familja këtu jemi shkollu, jemi eduku. Personalisht nuk kanë kujtime të veçanta ne këtë ven ku jemi këtu. Ose, më me thonë, është ky veni ku unë jam rritur dhe jam pjekur si djalë i ri, si student pasaj, e kështu me radhë. Dhe më thonë, një farforme, se desa me të pytë se cili është realisht konaku kryesor për ju, apo boja apo Prishtinë, apo marë parasysh për i kësaj përgjigje? Po, natyrisht, vendindja është, sepse ju aty e ki marë hapat e parë, gëzimet, shkollën fillore e kam kry në vendindje, dhe është e pa mundër kujtimit e feminisë me ushly dhe kam shumë kujtimit mira. Dhe kështu që e kështë andonë dy faze, për faktin që ne këna pos dy vend banime, atje dhe këtu. Një pjesë e jetës e kam zhvilluar atje, pjesën e jetës tjetër këtu, prej moshës 15 vjeçare, unë jam në Prishtinë, kam kry shkollën e mesme këtu, pasaj studimet dhe kjo banesë këtu ku jemi, si me thonë, është pjesë historisë krejt asaj që unë jam rritur, kam përjetuar, edhe jam zhvilluar si njeri, si ndjali pjekur ose si intelektual, më me thonë. Dhe duke marë prasysh edhe zhvillimi pasaj që kanë në atë ku njësirat Kosovës, kam kujtimet jashtëzakonshme në këtë banesë ku jemi sëtë. Me që e përmenë fëminin shkollën në Malishev, që ka ju kujtën fëminia atje? Ne kemi, si që tashë, familia jo në shtë një familje në gurë, bë jo shumë e gjërë, agja im nuk ka pasë mi, ata kanë qënë dy vlazë, baba dhe agja, baba ka jetuar, punuar edhe jashtë në grëvet pasaj edhe këtu në Kosovë, dhe praktikisht ne jemi rritur nga agja. Dhe një farënyre, dy familje në një kujdese për një fëmit. Unë një djali madhe familjes. Dhe kemi pas një kujdes veçan nga ta. Si me thonë, nuk i... Si të mije, mi konë të mije në kërkim. Të mije kërkus, nuk i mi konë të prej aty të mijeve që pak matesh të maturët. Nuk i mi konë për të hurë si të mije. Kemi boshere, kemi një fjallë. Si me thonë, sikur të mije që aso të thmi që sërinë rahatë. Jo, po, gjithë, dhe më thonë, edhe si thmi, pasaj edhe si rritur. Unë ka që shumë kanë të liru në familje, përshkak të specifika, su që tash në dy familje, me një porë thmi, edhe kemi posin farë tolerance. Tonë, je konë pak thmi i lasë drungsh? Pa, po, besoj që po. Po, aje që po du më thonë është, një gjonë ka e pa kompromisës të mi, me thonë që s'ka mujtë të diskutuat të prindrit edhe të agja, kanë qështë e shkollimit. Ata kanë do shumë shkollimin. Dhe kanë qështë e me cilën në qovë se nuk i kërkri dhe tyre, qovë se ke kërkri shkollën, klasën, si duhet, ki pas problemet.
Edhe unë e kam pas përkushtimin tem në shkollë. Besoj që edhe në shkollë fillore dhe pasaj me krejt qenim kam përkushtuar që atë dëshirë të aqës dhe të prindve ta lize pasaj në kohë. Kështu që im kohë ka pak të mija litën, po dhe më konë zënësimi i shkollës. Unë e për shambull kam qenë 88-ën, në atë kohë në Jugoslavi, shkollat e ndryshmet e Jugoslavisë kem beshin zënësit një lloj socializimi me qytete tjera të Jugoslavisë. Më kujtohet unë me një grup shokësh, shoqen nga shkolla Prishtinës, shkolla e mesme, kemi shkuar në vizitë në Novi Sad. Me u socializuar me shokët e tonë, gjeneratë të tonë atje në Novi Sad, në një shkollë në Novi Sadit, si duket shkollë si e jonë atë ata. Kemi qëndruar nëpër familjet e Novi Sad, nëpër familjet e nxënësve të asaj shkolle, sikur që ata vishin këtu. Aty për shkak të kom pas shajat e para interesante që kom shku në visat e kom pas se qëfar dalimi, se që kam të ndodhë në fakt në kreti u savin, qysh, si djaliri. Një dit, gjatë vizitës tonë atje, në ka orë një udhëhes, nëse më ndonë që e të këti aktivitetit tonë vizitës një serbë, edhe unë në të kom njëvë gjuhën serbe. Edhe në ka kërku mua edhe një vajzës fushë Kosovës një serbe me dhonë një intervjis për radio në Visadin e të kohë. Jemi ullë me gramafon edhe jemi ullë kemi folë. Edhe në kanë pyten si është situata në Kosovë, si funksionar në sajën bashkjetesa, këtu gjëra normale. Në atë kohë, nëse nuk ka bojnë veç ndru, ose ishtë ju ndru udhëheqja e Vojvodinës. Dhe natërishë më fillova me përshkru gjendjen që shusunoj me mire në një. Kure një qaj e vajza, njësi me gëny. Njësi me tha që shdojnohen vajza në shkollë tonë. Që shkërcnohen nga nëzënë si shqiptarë. Që shë ato dohet me 2-3 roje më fut në klasë. Që shë lasë të ty e mbili me qelsë. Që shë të klasa, ka roje. Edhe përkëshyri, me shumë marë bashkë në autobus, përkëshyri, që apo thëtë. Në të nalë veç për që e ka thu, tha. Që e ka thu kështu? Tha për që shtu. A i gazetari pasaj, një gazetar tepër agresiv, i gazetari për shtetit. Edhe nalë në radion, thash, kjo është e përvërtit, kjo këtë një është, kjo është. Kjo që për thënë, kjo nuk ndodhë Kosovë, kur s'ka ndodhë Kosovë. Kjo që për thënë, kjo vajzë, ose këni shtu ju me folës, është ka gënjen komplet. Na jemi orë bashkë. Na lumi një fushë basketbolit, na kemi një salë sportëve, na kemi një vend ku dalëm e hajmë me nxesi, na kemi një park ku gjithë rrimë. Shu që dhe me shokët e vetë, ku shkune e për shtatët. Dhe kje që po dhe kje vajzë është e pavërtet, e më sflasë më përdhunime. Nese edhe unë tërprej u bon skandala e pjesë aty pasaj, se kishë edhe njerës të komitetit nga të kohë të Vojvodinës. Në vërmënyre ndërprej një intervise në nëzërën jashtë, e kur dull jashtë e vajza t'u kajt, me thamë, që ndodhë, pse kështu, pse fulle? Thamë, ditë më kanë tonë, pramë, më kanë marë. E kanë përgatit. E mi kanë tonë, e mi këmësu pramë gjithë natën që ka duhet me thamë, për me fullësët në radio, të lesët. Qa ju kujten koha studimeve, takime njerët, fillimi, përthamë, i këtyne organizimeve? Për s'ke në mujnë me qenë indiferente aty e zhvillimit, atë të tjetë, atë nonë, këmë qenë simpatizant i këtë aty i levizjeve, si djaliri, me marë si një djaliri, simpatizant i levizjeve për vendin, në atë kohë, pasaj ndodhin zhvillimet të mlaja dramatike, e ndodhi shemë e murit Berlinit, Rama e Qaushevsku, të jo është përcjet me dramaticitet këtu. Si me thonë, hapja e, ose folja, diskutimet e hapra, fillon diskutimet e hapra, fillon më full temat ndryshme, fillon ato temat e si të ka qenë të ndalura, nisen e përkulluar mes nesh më full, ndëgjeshim loj bisedash, që dikur ka qenë të ndaluara. Në gjitha këto në farmënyrë, natyresht kanë dikuar që ne të shqyëm me simpati levizjet tona. Pasaj shqyëm dhe levizjet në Republika tjera. Me levizjet, me fut nga ti procesit demokratik të ato 9-19, ne pasaj të një, sur gjithë të tjerët, u angazhuam në rënimin e lidhës komunisën në të kote i Kosovës, dërëzimi librezave të komunisën, ne se rinimurëm angazhimin për pajtimin e gjashën pak ma vone. Kam qenë angazhuar në parlamentin rinor në atë ku, ka qenë nëse nuk ka bëjvetoni
Blerimi, Alili, kanë qenë drejtues aty, parlament rinor dhe një si student, si të ri gjithë një kanë të angazhuar në rështuar. Në atë parlament, ideja krejtë ka qenë është organizimi njerëzve edhe distancimin nga pushteti Serbë i Jugoslavë, fillimi në jetës demokratike, mundësia që Kosova me qenë barabartë si kur republikët tjera, pa ka shumë këtu në kohë atë temat në atë kohë. Pasaj kemi përsi me shumë, ndryshimet kushtetuse të 89-ës, që nga jashtëzakonisht trauma, demonstratat të 89-brasjet, të 89-ës këtu për Albanisë, ku jemi ne, një rojë njerëzit, për shumë, këtu ku jemi. Dhe pasaj, si do mësë demonstratat e madhe janarit 90-ës, në këtë Albanisë ku jemi këtu, në ku jemi 20 vetë. 20 djeme që i kemi fut këtu, në qëtë salën, qështu qështu përshë. Edhe praktikisht ma, si me thonë, edhe mësim, po edhe du mësim të përdit shumë ka pasë në Kosovë. Sa ka qene letë, përshëm, i të bo gjithë të levizën atë ko, marë parasysh, jo i keni pasë shumë afer këto institucionet e sigurisë, policinë. Si protesta, ka kanë dy varvajot, nëse të zonë protestat kanë marrë të kanë futë në bordë, kanë marrë 24 ure, 40 ure, për plasë për 90-ën. Se gjërë, 90-ën ishë me marrë ishë me qindra mira njerës. Dhe njerës në për rrugë i bërgës që në vëse. Po u futë që në banë sa nuk ka pasë më të lasha rrëth me orën e përshpia. Atë këtu po, po ju e gjithmonë. Ne këtu, këtu dhe të mi falë, më fjanë në drundë është edhe, edhe kujshive që kanë jetuar në këtë ndërtesë, kur nuk kemi pasë probleme tila. E po thëmë kujshive, po po thëmë që këtu ka pasë edhe shqiptarë dhe serë, po kur s'kemi pasë i lashe për kujshive. Është një fakt që më duhet të them. Për ndryshe, kanë duhet për shambull gjatë mësata rrugë, në kanë nale, në kanë grështuë, në kanë rahe, në kanë djekë, gjitha që kemi përritu, ka qenë i prasë solidarizimi që ditë që mi këtë qyteti. Për shambull, ka pasë gra të mi në korëzë që themi në të poshtë, dhere të grandi, këtu banesan dy onë, që i kanë për cilë të bimet dhe mësratët dhe kanë gju kep. Kanë gjushin kep, gjushin pëshirë atë laktë, për shkak të gazit dhe sjallës. Në përmënirë u këthy një solidarizim maksimal i poplë, fillaj një distancim total nga regjimi e atë hershëm. Ne ishëm kundër futis e masave të erëza, kënë shme kundër aty ndryshime kushtetuse, minatorët të anë ishën, të atë anë ishën në zgapel. Si në cilë në mënyrë e vetë, mundohet të hepe kundër i bukët, për shambull, ne një grupë shoku jemi organizuar për të qumër në atë kohë, nga kursimit të në ndihma për minatorët në Salitar, jemi fut në zgapel, për flasë për të atë anë. Në fjallë jemi pjesë në levizje të gjithë publik, kush që ka mujtë. Si cilë e amonu diqka me demonstru kontra ati i pushtetit, ku savë. Në ashtu e ishte një shpërthem, këtë asaj që ishte akumuluar për dekadë. Po këtu në këtë banisë, qa, a mund nga të regon në refem të kësaj periude, dhe mund të 89-90, që ju ka ngellë kështu? Tu për shumë dhe kam kujtimin e dhënjës e provimit parë. Provimit parë, fakultet që nuk... është një përshkrim i arzakon shumë kur ju e jep një provimin e parë. Nuk e ditë ashtë nështë tashma nuk është interesant, për para ka qenë shumë mitë. A u dash me qarosë? Se u konë... A u dash me qarosë, për ka që pasë fesë familje, ka qenë përjetim familjarë, jo veç individual. Kujtohet kërë marë këtu, prind i shorë për punë, i shorë maherë për punë, ka di që kam provim. Dhe plus provimin e kom pasë në ditën e nesërve, nëse nuk ga bëjnë nga protesta madhe në 90-ës. Me libre mi konë, i me shku në bibliotekë, me lexu, kur ka fillu protesta në e mi konë bibliotekë të lexu, e libre në shu që i mojnë në sudinë dhe të mrena, me që atë libre mi dalë në protest me lullin e krejbën me disa shokë të mi të generatës i studentë. Dhe nesërit, prindi, baba i sharë maherët prej punës, dy di që jam provim, me veç me prit që akon bo me provimin. Erda hina në futën banes, a i shko t'i pijë kafe edhe për më këshin ftyrë, a jam në gësu shumë, a jam i nuk. A dhe për vjek e që më pyta, dhe. E unë e përmënun, a më nësi serios, kështu që. Po si dhe më përpim kafe, po folim për ditën e djeshmi, po e u qekën kam, e vike si kletë. Po dhe, e sa da kjenë që të përvim a ju, a këni mojë shkolla, thash po për e kryva. Qa vonë edhe, thash e kryva dhe provimin. Ka një loserë, maj masi kjo. Ka që për pikëzimit e ka gjuat dhe tapën e kafës në loserë, të ka këtë loserë, këtë ka për dritë në rënë tokë. Për të më thamë prejtimi ti, ishte provimi parë edhe manifestimi i gëzimit të babajt. A ditë kërë në shku në provim, për shambull,
kanë mungu diko një 30-40 djemë që ishin marrë natën nga dëmësrata. Në disa për neve ishëm me lëndime. Për shumë në këmë pasi pjesë syrin fejtë komplet të lëndumë për shkatë të goditjeve të policisë selve. Njerë për këtë shokëve të mirë ka qenë adut në shku në infuzion për marrë mazitin për vim. Paka shumë kështu kanë qenë situatet. Zotë Limaj, kur pastaj erdhi inkuadrimi juaj në pjesën, po them, ushtarak, të luftës, si ka ndodhë kjo? Unë dikur në natë e gjashtën, në natë e gjashtën e më kyqen në rrida të ushtishtë të atë Kosovës. Kontakti ime i parë më që kënë është përmes ti dhe më dhe përmes Rejqës. Naiti, gjithashtu. Takimin e parë për shumë në Kosovë me pjesarë të UQK-së, përveç këtë që shokëve, kam pas me Sahitin edhe Musën, Sahit Jasharin, bashkimin, nëse nuk gaboj dikun ka qenë në 10-torë, 9-torë, 10-torë, 1996 në familjën e ti. Heroina Kosovës, nëna e Sahit Jasharit dhe Musës, në Kaprit, në kanon Drejk, e mua betë. Edhe me të pasë ka qenë një gruja jarëzakonshme. Aja dhe më thonë e fotografia se gruja së mi qëtë kur. Nona e Saitit edhe e Mosës. Këtu ka qenë me të kontakti jemi, për te këtë gjithë shokëve të në Prishtinë, ka qenë kontakti jemi parë me pjesartë e rështishëm të atë Kosovës. Po, me familjen Jashari, kur, po thëmë, keni pas kontakte edhe si ka, ose ja keni pas realisht jo, me thua edhe... Kjo është kontakti me bashkimin. Musa, Sahiti, bashkimi më konë prekas, 96-ën, nuk kam pas fatin me pa komandantin legendarën, që kam pas njerë komandantin legendarën, asë njerë që kam taku. Dhe në këtë luft, në atë kuvë, dhe përpana se me fillu lufta, asë njerë nga të tjetë përveç bashkimit, bashkimi Jasharit, që ka qenë në shpijën e Sylës edhe, dhe në shpijën e Sahitit edhe të Musës. Po arrove me thonë si le maselimin, muj krasni që ka kënu në gjithë salën ku jemi sëtë. Mujë krasni që eroj Kosovës në qëtë sëllën ka kënu, edhe kanë pas problem. Jo, problemi që anje ka pas një zonë tjerë zakon shumë. Edhe, kërë shekë e zonë këtu, ndë në fundë shkallë për njëke. Për përësit këtë kërë shqitë në kanë mirë kuptu. Muja ka këndu në këtë shpi, muja ka fjetë këtë banesë në qëtë sëllën ku jemi njësot. Ka këndu bashkë me Rejqën, ka këndu vetë. Shpesh kemi marrë gitarën, kemi në. Ka shumë vargje që në shkru nga regja, e shokët në shkru në këtë sala të kangëve të ndeshme. Edhe Syla. Edhe Syla. Sëtë Manselimin. Po edhe Syla Manselimin që të nështu për mes regja se kemi për para luftës në përplasë. Edhe ka qenë në këtë banesë, ka pika, pa ka qenë tru. Janë shumë, janë qinda shokë që kanë hitë që mësë mirë një nakë, po janë plëtë. Që një varforme... Në kanë policisë që ta t'ju, tu ka qenë gati, kajtë që ta njerës të kanë qenë në gëndalin në hindi ka që ke banesë, nga t'ko. Pasaj, zhjelimet. Jo, u keqët në UQK, kësha dashtë një refem interesant që mu më kanë tregu shumë pika shkurt, apo përdu me një dëgju për i tej. Dije që në fillim, ju keni bardë maska, një pjesë e madhës dhe mëse njerëzve të UQK-së kanë bardë maska. Edhe pse në më ndjetë momenti kërë një pjesë i hoqë, një pjesë i majtë, se jim. Po, është një refim kërë jo, masi i një kyqë, familje jo nuk ka qenë shumë djeni kësaj pune. E ju keni dashtë me e pa djallin të uj, durimin edhe nanën, në një moment caktum, kërë ta kanë qenë duke ardhë nga Prishtina për në Malishev me autobus. Po, është që, masë 97-ën, janër të 97-ën, fillu në arrestimit të mëdha, Zahir Bajaziti, eroj Kosovës, Edmundi edhe Akifi, tre eroj tanë, me 31 janar 97. Nëse nuk ka bëjnë edhe ditë për para, një avë është bërgus Naiti. Në këtë datë, me 31 një bërgus Demiri, vlau edhe një pjesë madhe shokve e Krejmi, Alija, një grupi madhe, vlau i Rejgjes, Aslani, disa shokë këtë. Prisia Serbë o futë njëtën kohë këtu, në këtë bëndisë ku jemi një, edhe në futë në banjë vendinje. Unë s'kam qenë këtu. Asë kam qenë shpi, kam qenë në e të një të hala ime, familje. Kur jenë futë këtu, banesë nuk e ka në gjithë Demirin, jenë futë në bojë, mu nuk më ka në gjithë Demirin, e ka në zonë rrugës të shku në shpi, në komarane ka ndalu.
e kanë marrë. Edhe, une, edhe ata kanë marrë babën, edhe Demirin, e kanë bërgohet së kërkrejt atjertë. Unë, fatis kam qëllu shpe dhe kështu, kam kalu në ilegalitet për disa javën e për Kosovë dhe pasaj më largu për Shqipëri dhe prej Shqipëri dhe Zvicë. Dhe atje këm nejë dikun në Zvicë 8-9 muaj, deri në ditën kërë avra komandantë të legendarë i më njësë më futë për Kosovë, me një grupë shokësh. Ismet Jashari, Femi Latrukci, Bekim, Berisha, Beja, grupi maj malë në atë kohë që vë futë. Një pjesë e malë atyri në të shmorë, herojt Kosovës, një pjesë janë ande në gjallë, për që kanë qenë drejtus të luftës në Kosovë. E, kishtë një kohë gjallë, do me thanë, pa komuniku, pa me familje. Dhe këtë pesha e mbajtës e familjës i pa të betë në anës. Në supe, Demiri është në bërgë Prishtinë, baba është në bërgë Prizrenë, edhe vizitat, pa ta thonë duket edhe një ditë në një intervjistë, njëtën ditë, kanë qenë vizita në Prishtinë, Prizrenë, Burg, dhe ka pasë probleme e zgjedhë, se dhe më shumë e pa, dhe gjithë mund ka vendosë me pa Demirin. Kur jam këthyjnë në Kosovë, jam këthyjnë pa dijen askujt, natyresht, me sekret për shkak të rujtjes, me rujtë familjen si cili. Gjende, Serbia ishte mrena Kosovë, ishte në gjithë pjesë teritorit, ne duhet të këdoreqen në sigurinë e njerëzve. Dhe që ashtu një legalitet, për disa muaj kemi qëndruar në Kosovë. Ka ndodhë, për çdo natë kam kaluar atë shpijesime. Po s'ke pasu? Po s'ke më futë shpije. Për faktin e mbajtës një farë regulli që mësme në marë emocionet dhe me... Dhe që më dhe konspiru krejt levizja jonë, po edhe më shakë të lashe njerëzve vendazve të me atje, ose lashët ku jetoj. Nëse në ka bëjt dikon mas 2-3 muje, mas jem këty prej Zvicër, kam t'i kuhin telefon me nanën. Po nanën gjithë më të logaritë që në jem Zvicër. Edhe bëjtëm ku jetë, jem në Prishtinë, ishar me pa Demiri. Edhe bëjtëm kur këthejesh për shpe për vendlindje. Tha, sët, atër në atë kuhë për Marishia vesh një autobus, s'ka pas një ora 5, s'ka pas tjetër. Dhe një nga dritusi autobus ish një shok i jemi. Ne si student në kanë dimuar, në kam shtetë, pasaj dhe luftarë, bashkëtarë ju. Po në atë kohë ende ishte shofer, autobusi. Edhe për i thamë kumanuas, djesë pasët, edhe agjijës, dëna me dalë në Smunica, e thodhë tani, në tërpezë me, e është të orë nana me durimin. E për du me dalë mi pa. Në atë kohë, ishte ende të rojë herët. Dhe dërë me nëllë në autobusin, e naturisht ishë maska. Komanova falë të juna, se më shumë në dalu për i zanë. O futëm në autobus, gjaj e pejtë kur të dojmë letë një oftime. Edhe unë përqyre ku më është nana, dhe ku kam besi autobusit, nana me djarë. O afru më afer, edhe i smeti, për e kërkën në rëmë, edhe shë drejtët e nana, i smeti dhe shë si kishë paku nanën të, për kërën pa më ku nalë atë e erdha, e ne këshëm planifiku që e mi vur nanë. Erë dhe për i thetë, nana u gëzu fërtë, kur e po një furmën. Kur e po shenjët u që kësë fërtë u gëzu. Edhe për i thetë nana, i smeti për i thetë, e djemë të mi. Shëqër që speqë një mundin për është aty një djemë që jenë për burqë. I smeti dhe e lo, këtë në hemi bashkë shukë të djemë dhe tu. Edhe hisë këna me nërë kitë punë. Ne djerë, u më dhe një gjyshëmë. Dorimi, o që unë kam edhe ja bëjke nanës shok të babit, dhe më kapi mu për uniformë, për pantone, nuk më shekje. E dhe unë e dorën mi ko këti, flakët ja e fërka isha flakët, s'ku që këmë fërkuar. Po nuk më shekje prej dorën. E edhe, ta sa ka zgjata e 1 minutë 2, nuk e di. E fshishëm thinë edhe ja bëjke nanës, nanë në pëshe, nanë që, nanë shok i agjës, shok i babës. Që ka një në përshpje djali vogët. Në në maska, folje dhe disa fjale smeti, me në anën, unë i këmë patë 20 marka, 20 franga, nuk e di, në zëra për gjepti edhe është durimit. Edhe është në dorë. Edhe ndër ka dalim i dorë prej autobusit. Kërë dalë prej autobusit, është gjata duhe në shoferi, qështu është të ngu më ndurë, shumë gëllëm të me të u që unë për të një, ti për më një,
Në shtë ty mund për të njëtë, njësë mjetë që ki shumë mjetë një masë, edhe dhe në prej autobusi. E e cja e përpunë, kur jem shku në shpi, u kryu e dëllëm, u kryu më si jem shku në shpi, fjallën e parë, kur jem i ullë, nana me ka thonë, ti e ka në autobus. Kërku vidin, tha ka ke hestat këm njëftë. Kër ke këty shpinë një lagu, për me dalë prej autobusit, në e cjetë këm njëftë që jeti. Edhe, për më shumë zë rasti, si kësha po më të jasë në me djallën edhe i pashën atë më meqën. Veq pa fullë në mëllisht. Pa e qenë guajnë asë një fjallë. Ja. Ka qenë edhe një rast tjetër që e kom dëgju, paka shumë qëtë periudhë, kuj ka një shku të... Masi një këtë i Zvicër, ka një shku në shpin e Agjishalis. Prap me maska, po, se i ka ndonë, nështë në pika të shkur të pa do ashtë fashmë. Po, jemi shku, a presi pëtëm ka qenë i regullë mësë më futur, kërën po ishëm një universitate, kërë gjatë keqe, me të ndrejtin ishëm mërëntu fort për bukë. Shumë keqe, shumë për bukë, si që ashtu u kryu universitate, u bënu ma tepe si duhet nuk përsh një kjerë, se kur në atë ku. Edhe kërë kërë në prasësh, Levizja ju në natën me në Maxe ka pas dy arsye, para me tregu prezentu që kësë, për nërën e tjetër mësë me të pasë, ishë rezik me të patë me të familjen, se serbe gjitha ditë policia serbe ishtë në qëtë fshatë, në qëtë ulaqë. Dhe rezikojshë edhe fshatin dhe familjen. E ndë nuk ishë u që kërë ishë, në grupet vogla, 3-4 vetë, në 4-5 vetë kemi qenë. Edhe e unë të më fërët, e a gjia ka shpi në rrugët të asfaltume, e ka një shpi të vequar nga të tjere, dhe më thonë, ki mund si më fut në shpi pa të jetuar askush, edhe pa i bote lashtë e familjes. Edhe për më thetë, mu, që më po futu më bërë shpi, se mi dik për bukë të shkojmë shpi të unë, futu më i tajmë bukë, shnosh, thamë po shkojmë. Edhe po futëm. Kur të shkojmë të dyrë të erë, e hapi dhe e në djali, vlajve e agjiz, u gjithë u shumë kërë po në po me qështë. Pithëm në arë me pika e duhet ujë, na ishme shpi të unë. Jo, thasë bënë, pa e di shumë kush janë, di shumë qëka që dhe këmë qenë reagimi tyre. A i djali për dhe jo, Allah, e tha ujës, mjaftën, a baba tha, on shqytë mrena, me bo me di që një konë këtu, si një mrena, mu më të rënën. Pse, tha, gjitha natë për delë, tha, mi plak, si të bëha tura nënë, tha, që vë delë gjithë nënë, rrë dhe ndu mejtja që s'më një karik, mi po kire të, gjitha ke që levista që u që kjoja, kjo e s'ke, po i shpjek në atë ku që shtu ka qenë. Në në fakt, ishëm drejtu për me hinë në urë, dhe gjithë qyshë me angërdojtë, ade po futë, me futë, më mrena, mirë bëllë, në qëtën ka i kape që është me maska, përse i falë të Kumanova, se familja a gjithë mund, a gjithë në një ishëm zonë. I smet i falë ke, prej Kumanovës, këtë i si tjetër. Pim ka i kape, po dhe shumë në zjarëmi. Po në zetë shumë. Edhe njësën ka qenë me maska, ka qenë njërës. A gjithë jam avana, po e kemë qëto maska, po du me plasë. Plak e jarë, nga për qafë. Një patriat e jarë zakonë shumë është. Shumë. Ullë ke para neve, dhe që ka petë, putë një forma, putë neve, për qafë. Ove djemë të Kosovës, ove këmë thamë për djemë që shkave ishë me push hekri një shë siqet, që së për pleshtë. Pa e kanë mundu shumë për shtetë i sërë, në kalume. Edhe, a këso djemë të me fazë për vene, në rakëne. Në Arbuka. Qysh me hongë Arbuka? Qysh me hongë Arbuka në Moska, edhe për thamë një djemë të ashtë heqni. Kur jene e i Moska, ka po haqë i djallin e vetë, mua. Ishte një rakë e mja sa konë shumë, për nalë me qëka që. Zëtë Limaj, ndosha një moment refem interesant përveç tyne, ose moment shtirë, po them, edhe nështë adaj pse jo, edhe të lezetë shumë, se sigurisht edhe në moment e shtira shpesher ka edhe lezetë, që të asaj kohë, gjutë, që atë luftës, për gjithësti për fletë. Që në një ka metë, shumë po, për shumë. Kur e në futë policia serbe në vend lindje, kanë marrë babën në Rakave, me qësë të re. Nana me motërën e vogën, në më të rijen. Kanë minjerë një një, kanë minjerë kanë ecë në kamë, dikon një 18-19 km, në këtë disaj ka me sakë. Një fshatë i afrë, cera lukë, nga bashtë, ne e thujmë vërneshtët, trupë, ase di 7 km. Minjerë, për marrë mu prale mu. Edhe kur arëm ka gjithë në gjëmë, të hala. Të Isaku dhe të Sarna e një hala e. Edhe për më të regojnë që ka ka ndodhë. Po që u është shpejtu, normal. Edhe po du me dorë për i Shvicër. Do kërë isha që ta shkanë minë për familje, zakonisht ta ka një kujgjimi familjartë. Kërë më ka përcil nona, a me të postë, më tha nga.
dy rrugë e ki. Shala dhe zote e pështanë. Po nëse nuk pështanë, reaguar, mësë bjetë e ndorë t'yune, bënë që dushë. Ndorë t'yune mësë bjetë. Alla për këshyri, u shtanga, po thu për thamë nëlla. Shala dhe zote e pështanë, qësë pështanë të ndorë t'yune mësë bjetë, se zdu më thamë e pa, i për bëtë akëm pa. Edhe, aja fjallë e saj, Kosovë gjithë ato tri jave, sa kom nejtë nëpër Kosovë në bjeshtë Kosovës, tri jave, me miliona herë më ka si në kokë, më të kështë pëmë t'ingla në veshë, banë që ka të banë, durë më zbinë, është dhe deshte Zotit që ka përceva. Oshë një shokë jam i betë minjerit që në atë kohë që ka ditë organizimin të eme që në për njëre ka mëritin kërësore të kretën sa që ka ndodhë pasaj Ragip Shala. Dhe në Serë Krasniqi e kam dy njerës që kanë ditë rrëmë të rinë të. Njeri ka po zhvillimit në ditën që po ndodhë, tjetëri ka mërë të komunikimi me mu, askush nuk e ditë kua jam, ka levizi, nga një vend, një vend tjetër. Njëmë shumë bjeshtë atë një petë, në bjeshtë që pasaj dhe ka qenë bazë e uqëkës, dhe prej atyjët, dhe gjoni, prej bjeshtët Berishës, prej fshatit Kleshë. Me që të Ragipin, kemi jesin kam dhe në Kemi kaluan 2-3 vena, në dritë familje, e familje një qazim shalës në Vëcat, të dëni i batë mirë Malishev, dhe në fund të një buri madhë, në panërës një fshatë, një Ali. Ali panërës i këtërëm ka qenë kënë ati i agjës tim. Dhe aty, e të tje kemi kaluan në këmbë, në për Gjakov, në fshatin Zhubë, e kemi kalu kufirit. Kër i me shku në Gjakov, këtë në kamë, Kërë me shku në Gjako, kemi pa fleta tonë të në kërku, sepse ishte shtetë rrëthem kufije Shqipëri, sa ta lëvreqin që nëse dikush largot, kam më largu për Shqipëri. Ka pas për zbloshe, edhe me vajzat shkollës, e djem të shkollës, shko një shkollë mes më gëdin Gjakov, ka qenë për zbloke u shtarak të kazerma në krajnë e majtë, ka të shkoj për fshatin Zhub pasaj, futë për fshatat e... Shatrat e kufirit, Gjakovart, edhin për shka për flasë, po edhin e ta për kumë kam pjallën. Aty të ju falendru, djemë edhe vojnë dhe shkollës mes në qitë në shumë bramje. Aty që shkollën edhe shkojnë të qashtojmë himra në aty. Ne kemi kalu në për pëzblak, duke ka përdore në jonin, të ja qitë krahin, edhe kështu kemi kalu, së kënë zonë shkollës mes, kemi ikë për pëzblak, dhe pasaj mi dalë në pjesën e fshatrat për kufirit dhe besimit katolikt, në bëtë që kull. Aty në ka prit, kemi hongë, aty për jetë parë kemi hongë darkë, vëse bukë mësë 7 dhe saurë, edhe kemi ka duku firin me të në Shqipën, zbashku me Ragipin. Po përdo më tha, krejt që kjo, krejt që të tim, kjo fjalla e nonës vazhdimisht, 1 milion herë, më ka si, su më duke që po më full vazhdimisht, ku, banë që atë banë, mësë dërëzë, banë që atë banë, pështo se mësë dërëzë. Edhe në fond, nuk kanë letë prindi me thonë fëmijës. Me ta mësëvën, sigurisht, në fond të ju reflektu të ju ditë që kojgja rënë e ka pasë, për sigurisht ka pasë ma mirë me pa që ata nësër me pa bujtje të vazhdushme. Zoti Limaj, pse komandant Qeliku edhe kush ju au kalon në ufkën? Bërë këto kanë qenë njësitet e në atë ku, njësitet dhe njësitet e ndryshme të kryuar nëse pika. Ishim në natë ju nejtë me, në natë ju nejtë në bjeshë, edhe vetëm si njësit Qeliku. Regja është letrarë, edhe vetëm për Qeliku përshirëm, dhe mire, pasaj, dhe mire, si ku me pëtonë në ndërkut dikush, dhe mire fjallë turke të hekur, si emër. Edhe kisha dëshirë me lëftu me emën dhe vlaut, për mënyre, a i mund gënë të ishte në burg të pak të me emën ti mi luftu në gjuhën Shqipë, dhe merë në gjuhën Shqipë, dhe merë hekër është në gjuhën Turke nëse nga bëj. Dhe kisha qef të pak të me emën në ti mi luftu në Kosovë, si pjesëvarë dhe a i është ishin të atë Kosovës të orëve të para. E këshu ju kanë mbetë dë mëdhën kjo qëllë? Pas e kanë mbetë qështu. Po, këtë në që kjo, dë më thënë senë që të dojetë që një farë mënyre dhe emri ti me kanë vazhdimisht në luftë.
se ne kishëm në familje, e kishëm shu këtë shpresën të këta djemë që morën bërë, nuk bëse kush e ka shpesu që këta këthejnë gjatë. Zoti Limaj, tash në internet, në media, keni pa dhe vetë qarkullon një video e asaj kohë ju në uniform të e hongër bukën fërtëshishëm. Nëse s'ka bëj speca me gjizës e me mazë, që do që faqësisht për jera jone që gjithdojnë. A ju kujtohet realisht kjo moment edhe ku ka qenë? Po që shë marë që s'u kujtohet, është, jo ajo është pasull, është pasull. Nëse s'ka bëj, pas ajo spesat për gjithë që dojmë ne. Ndokën ka qenë, kur ka orë dharë për gjafiri edhe ashimi kërë në këtuj prej të tovës. Allah ka për... Unë ka marë prej Zrenit, ishëm pa bukë, ishte s'ki shatë herë, citatë. Edhe ndohë të patë më të ufartë, edhe ku e ardhëm ke gati buka, kështë që qështë se kujtaj. E të vjeshe ishëm e bombë në të uqë ashtë të kukë që atë vjeshe ishëm. Po, du të pysë të dishka për këtë periud që ka të bëj me arsimi, me shkollë. Ju, sa e di edhe në atë kohë, edhe në atë citatë ka pas një farë organizime, që e një mundu me si ka që janë dëmonë? Po, shumë në atë kohët në bjeshtë e Berishës, dy antë, Berisha në formë një kufije që lidhë komunat me Lishejë, Drenas, Soarek, edhe Lipjan e Shtime. Në krykat e dy anë të Bjeshtës ka pas shumë popullat civile, largimi për shkak të djegës shtëpive, rënime që ndodhë në luftë dhe në kërë rrëtë dhe 5.000 banorin janë strehuar në të Bjeshtën nga dy anët. Ishte, nëse nuk ka bëj, ka qenë shtatori, po kur fillim simi, kështë granatimet pandeprera të forësave serbe, thmijet ishin malë me gjithë familjarët të tyre, ftaft kusht e këshia, gjithë ditën malë pa po kur gjohë menistë, me traumë, me atë luftës, më thotë ashtë. Në lindë ideja, kishë dhe mësu si ishën, krejt njerës ishën aty, në lindë ideja, me boni far organizimi për thmijet, pak a shumë ju hek ditën me andin nga lufta. Ishte një ide me improvizu gjohë një shkollë. Morëm dhe shatora. Në fakt, me nëllon, njerëzit atje përgatitën e bombe dhe morëm dhe me iftova mësut dhe banë një loj improvizimit që gjaj e shkollë. Volin një gjera, ligjeran një dishka fëmive, dhe të luin ka pak, dhe të shkruin, dhe të vizatojnë, dhe të komunikoni, që ofën e prallë të regoni, për pak mi hek prej ati ambientit. Dhe unë ndesën në kjo pa duhet kogja mirë, pëse që kogja shumë i këndimu fëmijëve ato tani, dhe mësusat kishë nevojë një gjatë tilë. Dhe fëdhe një farë improvizimi, kogja i mirë, do fletoren futën në shtarë në përfshata, i prejshin fletoren në dy pjesë, lapsin në dy pjesë, që mjë do ka pak letër të mive me gjëhe me shkru në atë kohë. Po pak a shumë ishte ideja, sa dhe pak mi largu në bazat ditore prej atyri luftimëve, ati presionit, dhe kreta aja që shishin ata, sepse koha ishte fështirë, eftot, kishte shi, thmija fleshin në najlon ose në gjërat improvizura. Dhe largimin për një kohë caktuar, për një orë, ku të dihun, dhe me këty ka pak lëre të thmive, mëse që me ndeshëm ata që ju ndihmojnë pak vetë. Kështu ka qenë disa improvizime. Në minë e farë mënyre, ideja se si mjë përshtat jetës në kushtet tila. Shikues të nderuar, kjo është pjesa e parë e intervistës me zotin Fatmir Limaj, do të kthehemi vetëm pas pak me pjesën e dytë. Kthyer me pjesën e dytë të intervistës me zotin Limaj, edhe du të filloj, zotin Limaj, mu me njëherë me pjesën pas lufte. Ju vendoset që ti hyni politikës. Pse? Qëka ju shtyri? Qëfar ishte motivi rrëndë? Po ishte një jetë që natyrshme mas krejt atyre që ndodhën, në isha në profesionin në temë, që ke futja politikës, nuk ka një vendim kështu, më ullë me thopë për vendosi, për natyrshme, në televizit natyrshme, në që unë drejt, shtyrisëm atë tje procesëm, ne kishëm bëni
angazhimin për vojë nevoja për me ESPO të tjerë në ndërtimin e kretasaj që ishë arritur. Pa ka shumë kështu. Kështu dhe fillova. Jo thjesht një vendim, ullë me ma një vendim, po natyrshëm. A me ndoni që ja keni po ma shumë hajrë e nashirën politikës? Sërë për më nësirë kjo, nëse këna shërby në diqka ma tje për venin, bëse që krej që këtë proces që ka shkuj, ka shërby venin, ne kemi rritë objektive tona. Kosovës është shteti pavarur, që është shumë rëndësi. Ka një zhvillim gjithë bashkë më shëshirisë Kosovës, me pas mindu dikush para 30 vjetë, s'kish me imaginu që kena marrë këtu. Dhe unë bëse që këmë shumë tjerë t'jemi, jam krenarë dhe privilegjuar që kemi qenë dëshmitarë të krejtë kësaj që ka ndodhur. Na si gjeneratë në gjithë të kemi përjetuar edhe luftën e lirinë edhe shtetin tonë. Bëse se si nga ne duhet në ndihet mirë që ka pasë këtë mundësi, e që brezët për neve që kanë pasë këtë. Zoti Limaj, me gjithat, edhe lufta, edhe politika ka bërë që ju të përballeni kogja shumë e drejtësi. Qoftë ndërkombëtare, pas ta edhe me atë vendore. Pse bashkë ju? Përbes nuk e di këtu, kanë ndodhë, për në haka që anë shmim që dikush atë në Kosovë me dhamë të tjera pasaj në zhvillimet të drejtësisë. Këthimi nga Haga, pavajësia edhe ajo pritja që pa kush nuk e kujtan. Për ju, si ka qenë, momenti, ardhja, rritja në Prishtinë? Jashtëzakonshme, e që gjithë, minjoja që të njerëzit Kosovës në poplitant për ato që e mënu me bo për vendin, është shpërblimi me ma që mënë me ta japë. E që e pritën, shumë njerë në Kosovë, e në Shqiptari ka bo shumë për kombin, po a du të kohë, shumë dhjetra vjetë mas e dekis tim janë njëfë meritat për krejtë që ka bo për kombin. Kemi plet e rojtojnë komtarë që në kohën e përprimi tyri në shahë, e në etiketu, a du të me shumë edhe dekata, qindra vjetë për janë njëfë meritat. Edhe për pa impaktin që ka pas e për kombin Shqiptari jetë dhe vejpra ti. Për mu, fati që unë e pash, respekt në minjojnë të njerëzë të cilët vazhdimisht sa kom qenë haugat, dhe më liru kanë qenë në mështeti ose në solidarizim me mua. A ju kujtohet shumë nëse e bojmë, po thëmë, parafërsisht, sa ku keni qenë i lirë, nënkuptan pa akuza, pa borg, pa gjyqe, sa ku ka dasht me umar me këto gjonë. Përfësi edhe ndërisi ndërmëtare dhe të vendore. Në 19 djeli, sa po bojnë, 20 djeli ria. Gati. 5 vjetë, 4-5 jim ka lirë. Tjera të krej kanë qenë me akuza, me burgjene? 15 vjetë jim ka në këto akuza dhe në krej që ka ndurë. Nësë jem lirë, ka pa krej dhe qysh bëhen 5 vite. Du një refim tuin me rastin e njëshin vjetorit pavërësisë Shqipërisë. Keni qenë vlorë, jeni shpallë që të arëndiri, ka qenë vetëm pak ditë, nëse ka baj 2-3 ditë ose kështu, kur ka përmëndu rasti Kleçka, në gjykatë. Edhe me një moment, ju keni qenë me ndritë shalën, bashkëpunëtorin tuaj. Ku ai e ka marrë një telefonat edhe një farforme, o dashmë ju tërgu juve që ju keni me shku prapë në bërë. Si ka qenë, si ka ndodhë? E di që ka qenë një refim interesant të ajo pjesë, që që keni kuptu ju rarisht, para se mja u thonë ndritë i fare. Po ata, në Vlorë, u shpalla që të darë në deri në 100 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë në 2012-ën, rasti Kleçka e shkruj shkalla parë, ishëm shpallë pafajshëm, dhe atë natë kemi fjetën në dikon në Shkodrën, kujdi, kemi bon një gjumë, edhe në ndërkush apeli ka vendosë me këthy landën e shekin nëse të kujtohet. Dhe në mëngjes, ndriti o fut në dhomë, se kështë në thirë dikush prej Oleksit, më doke për zyre se Salusa dhe kështë në thirë që duhet më lamru në ora 2 anë të rejë në Prishtinë, ka ndohë të zhvillime. Duhet me vdallë para gjukatës edhe me të vendohës, me të futë në burga, me të mbajtë në brojtë në liria që shkanë qenë atëherë. Kura futë në dritin vrana në dhomë, në imkoj veshën. Edhe përdo me fullë dhe mësë më tërgohë se për di. Interesant ka qenë, në mëngjes, anër, nanë me këmë panër të më tanë që që vishë ose në të tijë me që në bërgë. Nanë. Së këmë full me ty, qartë, edhe më që ju më vesh, kërë ju më tamë një veshën, a futë në driti. Tha shumë që, mësë jeti full, mësë ki lafën për me shku për Prishtinë, e u lekësi, tha po, thashtë, e dikit punë, hajde e cëmë. Edhe kemë hypë kjerë, të drejtë, e ku ka posë venit të ku është klani. Po, rrugës përfushtuar. Po, edhe e me shku drejtë dhe që është të dohëti. Drejtë, unë për 102 në përvërsisë Shqipërisë
e kam prit në burgun e Prishtinës. Zoti Limaj, a qëndron pak a shumë ajo që shpesh është full, nëse jo, po thonë publikisht, po këshu në për kuluare, si përbada ju me drejtsin se bësë, si dhe mësë në Kosovë, qoftë dhe me u liksin këtë rrasë, ka qenë pak e qëllimshme? E ta shkanë fullat hujtë. A shë qenë ka përkrytori i gjyqtarëve të Ulisit, një personalitet i arzakonshëm. Kanë full prokurorë, kanë full. Këtu më kjo gjë më është të thonë, më s'kem nevojë më thonë apo e thojnë ata vetë. Kur del të kryetari i këshillit gjyqësor të një mekanizmi ndërkombëtar dhe qartë të regon qka ka ndodhë dhe qfarë objektive ka pasë, mas mirë të regon. A dini që nak në hekë grupin është preashtu trupi gjykus, një rasin tim për faktin që ty bibira ka të reguar, që s'kem nevojë me bën gjykim, duhet me kry këtë punë, kryetari i gjykatë, i trupi gjykuës. Dhe me thonë, janë fakte këtu më tash, se si ka ndodhë fatkesisht. Aja që vëdu me thonë është e Ulesi ka fillu e ka përpëndu punën me mu. Asë një gjanë tjetër këtë Ulesi ka më këtu. Erdhë, me pompositeti këtu, ataj vërzvi ka ato farë palavra e nisi, edhe përpëndoj misionin me rasin tim. Edhe kasë. Fatkesisht. Po, pjesa akuzë pastaj për kesh përdorim, zotë Limaj, në pozitin e ministrë. Për këtojmë të thonë, më të përtojmë të thashtë... Po du të ditë cila ka qenë e vërteta e këtyre milionave që më qenë? Qaj e vla që ka dalë në gjykim, qaj që du në gjykatë, u dëshmu që SMS-et janë të montuar. Nuk ka rritë në i 4 vjetë në gjykim, nuk ka rritë një cent me dëshmu. Dirga i prokurorit e ke kemi prova. A dini që këmë kanë një shpe pa pas urdër gjykatë, pa pas asë një provë. Heqë pas një provë, heqë i bre heqë. Keni po do vendin një gjizimit, a që po do një tjerve. Po më pas kanë të tonë, pa ta më nishin vjetë me më këshin bëjtë në burgë. Dy letra, dy SMS-a të mënduar, u dëshmon të mënduar, kërë marë masanej, masanej. Ndëse kërë në futë, atëherë kërë në futë, e varë spektakli me polisë. Asë një gjonë s'kam pas. Heq. Kush Limaj me ndonë që ka qëndruar? Po në procesi gjysore, dëshmoj atëfar punëve. Ne fatkesisht, na për lyne, na tranune që asë banë, s'ku që ndodhe. Dhe kjo është e fatkesisht e keqe që... Kush mendoni që ka qenë, po them, brapa këtyne montimeve, gjonave? Kemi furë për Kosovë për këtë farë punë, onë besoj që kanë qenë bashkë. Bashkë kanë qenë do individet dhe ndërkëmtarë dhe vendore që ndërkëmtarë kanë pas nevojë me pas një rast madhë, ata peshqit e mlaj që fashtë një palavra, për merë si tu parë, dhe nënë tjetër tjere që kanë pas interesa politike, me arritë objektivet e tyre, fatkesisht dhe. Në të farë kombinimi kam qëlluar unë ai targeti tyre. A kanë qenë këto zhvillime? Për faktën si është bërë një punë në jashtëzakonshme në Ministrinë e Transportit. Një punë jashtëzakonshme. Dhe si me nalë hovin dhe punën atje, e bërë në ta që e bërë në fatkesisht. A ka qenë arsye këto akuza, gjithë të zhvillime të ftofjes mardhenjes tuaj me Zotin Thaqi? Jo, arsye të ftofjes janë qështë... Edhe largimi nga PTK-ja, sigurisht. Jo, që janë qështë tjera, një menaxhimi të partisë, qasja ndaj personaliteteve të partisë, pasaj edhe qasja ndaj bisedimeve me Serbinë. Do të thonë kemi pasën, si mos marrëshe parimore. Nëse kujtohen 2019 me 5 mars kanë filluar bisedimet tash qytet teknike me Serbinë. Kosova sa duhet në fund atë bisedimin teknik, unë kam kundër me hipa një agent qartë. Dhe kjo është aja ndarja konceptuale mes nesh. Po jeni, po gaboni, për çka po futemi, pa pas agent. E kishëm vendimin e gjykatës të drejtësisë. Kosova ishte pavarë, kishte 2 vjet, me fund në bisedimin të ashtë qytë teknike, pa një përgatitje të qartë, ishte me të lashe. Pasaj edhe për tema tjera. Po rrugës të rëgun tani që kam pasë edhe të lashe tjera këse rrugë, procese, ose më mjë mëspetimi tjera. Kove të fundit keni kërku një debat mes kandidatve për kryeministra. A mendoni që do të delnit fitus në një balafësim t'il, apo cila është arsyja që e keni një gjatë t'il? Apo mendoni që ka arkua kur realisht këta njerës dhëtë mu balafësu me një tjetin para qëtarë me pa kush qka është, qka ofërën dhe qka së ofërën? Oshë kjo që ta dytën. Oshë me nësi me pas mundësi me darë para njerëzë, si që me dhanë ata që ka mendoni që ka din, me tërgu njerëzë kush jemi, që ka këshën banë që në qëllësimi në posin e kryeministrit. E tani nuk është të thirë, nuk është fitojnë, po thjeshtë. Ne kemë obligim pra njerëzit Kosovës, si se nga ne me tërgu që kanë këshën banë nësë në qëllësit dhe da këshën rasi me drejtu vendin, me shpallus programit tonë, i djetu në opcionit tonë, a kaqë.
Jeni në koalicion me AKR-n, me Zotin Bacolli, pritjet e juaj nga zgjedhja e 6 shtetorit? Nga e që po shohim, besoj që koalicioni ynë do të jetë një befasi e mirë e këtyre zgjedhjeve. Me ju s'keni vija të kuqe, po veç gjelbërta me partitë. Jo, problemi është, është puna, është çështja tash situata tjetër. Kandidati, qytetari i Kosovës ka me dhënë besimin dikujt më qenë i parë dhe natyrisht kjo do të thotë që ne nuk a priori nuk kërvezojmë për shohim ofertën, nëse vlerësojmë që me çato ofertë, me çat ekip mund të punojë, mund të ngjajmë partneritet, nëse jo, vazhdojmë secili në rrugën e vet. Nëse vinin qeveri, në çfarë do varianti, qoftë ndoshta edhe në krye të saj, po qoftë edhe pjesë e saj, cili do të jenë qëndrimet që ju do t'i keni të filluar nga taksa, asociacioni dhe dialogu? Ashtu që kemi pas deri më tani. Kosova ka nevojë do duhet të kthehet dialogu. Ma është shumë fuqishëm për dialog, tema nga temat kryesore që kanë më qenë mbas zgjedhjeve. Për taksën ashtu që kemi, siç e kemi pas për fillimin, duhet të pushojnë arsyet që kemi vendosur taksën për të hequr taksa. Dhe ky dialog duhet të jetë dialog për njëoje mes dy vendeve tona dhe ndërtimi i fshinjësisë Kosovë-Serbi. Po sa i përket asociacionit se tash po du, po ende lidhen dashja pyetjen me atë idenë e korrigjimit. Ka fol gjykata kushtetuese, besoj. Mjaftueshëm ka fol gjykata kushtetuese jona. Po sa i përket idesë së korrigjimit, a mendoni se ka përfunduar ose ka përrenduar një ide e tillë apo ka rrezik nga kjo dhe cili është ndryshimi juaj karshi sa? Shani sigurisht që thash ne shkojmë për njëoje të vendit tonë. Ne kemi dokumente kushtetuese, kushtetuta e Kosovës, respektimin e integritetit të suverenitetit të vendit. Do ulëm me Serbinë për të krijuar fshinjësi dhe njëoje. Ne antes kemi dëgjuar një propozim zyrtar të Serbisë, që është e gatshme Serbia për ta një Kosovë. Pasi ta shohim dokumentin zyrtar, ne mund të flasim shumë se cilat janë. A vërtet ka shpresë që ne mund të ndërtojmë një fshinjësi ashtu si duhet mes dy vendeve tona sa më shpejt që është e mundur. Shikues të nderuar, kjo ishte pjesa e dytë, do të kthehemi pas pak me pjesën e tretë dhe të fundit, ku është pak më relaksuese edhe pak më e shkurtë. Shikues të nderuar, jemi kthyer me pjesën e tretë dhe të fundit, siç ju paralajmërova. Nofka juaj është çeliku, që ne kupton një metal i fortë. Po kështu njihni si person i ndjeshëm, qani edhe lehtë. A i shkon çelikut kjo punë? Ne jemi njerëz më, të nofkat janë lloj-lloj nofkat, por ne jemi njerëz. Një njerëz që s'ka emocion edhe një njerëz që s'është i ndjeshëm. Unë kam probleme atë njerëz, nuk kisha pas shkuar mbulën tavolinë se më taku me njerëz tillë që s'kan ndjeshmëri. Anë njerëzore të shprehë pjesën emocionale, dhe ne jemi njerëz për mishit dhe për gjakut. Ndihemi, lëndohemi, ngësohemi, hidhërohemi. Kjo e bën njerë, kjo e jep kuptim qenies njerëzore. Kështu që, natyrisht, ne jemi ndjeshëm sikur gjithë tjerët. Për çka tutet Limaj? Për çdo gjë. Më pari tutet na prej veti, mos më gabu pasaj. Ka shumë gjëra që tutet. Kina i kështu fobi për i diçkave kështu konkrete? Jo, për shka ta shkim se më fundë. Për në me kam problem gjarëmë, që e gjova pa... Tha me nuk, për në me kam të lashëm me gjarëmë. Dhe qështu... Edo si familje... Shë dhe qështu i fëtëf shumë. Një moment që kështu dasht me harru, edhe një moment që kështu dasht me harru kur? Një tonë. Me harru... Kështu dasht me harru... Për njerëzit që në kohë gjendje shumë gjë me bo për ta e që kanë dëshpu. Kanë në shkeni. Po, më kanë shkeni, kisha do është me arru që të thënë kur më s'me arru. E pa arrushme është ka shumë ato që përshkëm pjesë familjes, lindja fëmive, dhejte kretëmi,
vajzat, djalit, sinës, nipa, mesa, po ka momentet parushme të momenteve su që i përmendëm, të ramis shokve, të notës ati, janë shumë, kështu që si kësha vequ për vërtet, ka shumë momentet parushme, një jetën time. Sa i pasur është Fatmir Limaj? Unë bëj një jetë mesatarë, kështu si që kam bënë gjithmonë. Edhe pra luftës, edhe mas luftës. Kemi një pasurim mesatare, si duhet, besoj një pasurim mesatare, ose ma mjë, mesatare mirë. Kështë miri. Ushqimi preferuar, svecat, përgjeta, pasurja... Kretë ushqime të tona tradicionale. Kretë ushqime të tona tradicionale. Unë kam ende gruna agjës jetën, edhe shpesherë aja me qefë më pregadit ushqime të durve të nanës. Pite këto ushqime të vëna tradicionale, kështë që me knajtësi, bili-bili ullu me bëjmë shumë ma bete, me tonë se është e vetë një kujtim që ne e kemi një vëllëse që jetën me një gruja hoqës edhe ne kujtojnë shumë, ne këten kreta të historinë e familje, sepse tani si që dini dhe baba dhe nana dhe hoqë është kanë vdekur, dhe vetëm njëri që kemi në shpi është gruja hoqës e rije me tonë ullu, ne e thëmë teze, me tezen, dhe ajo edhe të ushqimet edhe të ma betet në këten. Janë momente ku ne këtë jemi në relaksion, dhe knaqemi me të kaluarën, ato kujtimet si fëmi që jemi kam. A dini të gatuani? Jo, lidhës kam. Pasioni juaj jashtë angazhimeve politike, profesionale edhe ushtarake? Futbolli dhe noti. Faleminderit shumë, zoti Limaj, për mikpritjen, për kohën dhe shpresoj që të shihemi prapë në intervistat e radhës. Faleminderit që ju patëm, e shnet. Shikues të nderuar, kjo ishte intervista me zotin Limaj, zotin Fatmir Limaj, kreun e Nismes, kandidatin për kryeministrin e kësaj partie, koalicionit me AKR-n, ish zëvendës kryeministrit. Këtë intervistë do të keni mundësi ta shikoni në Gazeta Infokos dhe RTV Dugagjini, e ne shihim në intervistat e radhës. Dhe shumë hapur, shumë botësh, si që e shumë. Që kam direkt? Konkretisht, sa është e vërtet? Ajo është që kam përcil, për zdo dit. Edhe në momentën për nga vetës e nuk nëzoj, për e nga vetës e nuk nëzoj.